Zë shë afollëm për vitet e sukseshme, po momenti më i vështirë në karjerën tuaj, cili ka qënë? A keni menduar një herë të hish një dorë nga kësë fond? Momenti më i vështirë është kur unë, fati im, i keqë, pata që unë dëmtoj gjurin, kemi qënë një ndeshje me traktorin e zhverinit këtu në Tiran, dhe unë bëm 3-2, po ka qënë një loj shumë dinjitoze, dhe unë nuk e di, po kam qënë në lërat e mija më të mira. Pra kisha një statistik të papar të pikve, sepse këshu matet lojtari me pik, me ato veprime që bënë, në të gjitha, se nuk është vetëm sulmues, se këtu është lojtari që në volleyball nuk duhet cilësohet vetëm sulmues, por ti kap topin e parë, ti ndimon për blokun, ti ndimon për mbrojtjen, për shumë ka pas një moment që unë e kam dhe nuk e heq këtë moment, ka qënë një top, që shkëputet nga bloku, unë isha në vitë parë, dhe më takon të mua më afer, dhe shkujt e publiku, kam këthyër një top në bi kokën e një personi në durës ka qënë kjo pa. E këthi topin, e kap dikushja aty, moza ma pason mua dhe unë bë një gjujtje me vrull të paparë, sepse vija nga një vrull që kapa topin dhe këthem, po a i vrull duket më ngre dhe më lartë, dhe unë kam gjytur një top, kështu që këto janë shumë të bukra në jetën e një sportisti. Pastaj, kjo është dëmtimi i gjurit, mua më dha një goditje, sepse këputa ligament, dhe sot unë atë gjuhë e kam me probleme, bëra operim, u shkëputa gati 3-4 muaj, por që nuk e di njeriu që ka të pikërish fuqin e madhe të dëshirës për të vazhduar, se isha vetëm 20 vjeqë, që një thyërje, si kur themi ne të hajnë më sysh. Pasaj mu duaj që të rikthehisha për sëri dhe me ndoja a do bëhemu për të rikthyër për sëri si që kam qënë. Do t'i që puna dhe forca kam bërë një atletik të paparë, kam bërë një sforcim, do me thënë, fizik të paparë, dhe në tetor unë isha gati për lojë. Pra nga janari në tetor, unë isha gati për sëri në ndeshë ndërkomtarë. Do me thënë, këto janë lodhje të papara, por janë edhe sfida që mund t'i kaloj një sportist.